Ky 59 vjeçar po vaksinohet në banesën e tij në Kombinat kundër Covid. Për shkak të problemeve shëndetësore, Xhemal Shkalla nuk ishte mundësi të shkonte tek pikat e vaksinimit në qendër, Air Albania apo në poliklinikën numër 6. Drejtori i qendrës shëndetësore thotë se të gjithë banorët që nuk kanë mundësi të lëvizin nga banesa e tyre njoftojnë mjekun e familjes në mënyrë që njësia e lëvizshme t'ju kryej vaksinën. Janë një pjesë që nuk munden për arsye të ndryshme shëndetësore, invalidët dhe shumë të tjerë, domethënë që njoftohet mjeku i familjes nga pacienti me telefon ose një nga familjarët paraqitet dhe ne çojmë grupin e infermierëve në banesë. Janë afërsisht 18 persona në ditë që vaksinën anti-Covid e marrin në banesë përmes njësisë së lëvizshme të vaksinimit. Varet nga kërkesat. Ka ditë që ka 7 shërbime, ka 15, ka 30, nuk ka numër fiks. Një mjek i operatorit të kujdesit shëndetësor dhe dy infermierë të poliklinikave kryejnë çdo ditë vaksinime në banesë. Çdo ditë kryejmë me njësinë lëvizëse, kryejmë vaksinat në banesë për persona me probleme të veçanta. Njësia lëvizëse shkon në periferi dhe në të gjithë fshatrat e më të largëta të Tiranës. Ndërkohë vijon vaksinimi edhe në pikat e përcaktuara për grup moshën mbi 18 vjeç. Që pas hapjes së fashës mbi 18 vjeç tek pacientët persona mbi 18 vjeç është arritur goxha, domethënë, interesimi i rrimit për të vaksinuar. Deri tani në Shqipëri janë kryer mbi 1.300.000 injektime dhe afërsisht 700.000 qytetar janë imunizuar me të dyja dozat.